Rrjeti e edukatorëve bashkëmoshatar filloi rrugtimin si rrjet në vitin 2004, përderisa zyrtarisht u regjistrua si organizatë jo qeveritare më 10 tetor të vitit 2008. Sot përmbushim 8 vjet angazhim dhe përkushtim, duke arritur më shumë se 500.000 përfitues direkt dhe indirekt, si dhe më shumë se 6.000 vullnetar e vullnetare të përfshirë në aktivitete kampanja tona, duke qenë aktiv në 29 komuna të Kosovës. Objektiv kryesor e PEN mbetet fuqizimi i të rinjve dhe të rejave në fushën e edukimit, barazisë gjinore, gjithëpërfshirjes, ndërmarrësisë sociale, vullnetarizmit dhe mbrojtjen e ambientit. Me fokus të veçantë në përfshirjen e grupeve jo shumicë, atyre që jetojnë në zona rurale dhe grupeve të tjera që janë në rrezik të përjashtimit social. Kontributi ynë gjatë 10 viteve ka përfshirë fusha me rëndësi për ngritjen e kapaciteteve të të rinjve dhe të rejave, si dhe organizatave jo qeveritare, sindikatave e institucioneve publike. Me gjithë punën që PEN ka bërë tërë këto vite, fusha e barazisë gjinore, si njëra ndër shtyllat kryesore të organizatës, shënoi edhe krijimin e manualit të parë për integrimin e perspektivës gjinore në rajon. Përmes saj, PEN ka realizuar më shumë se 52 sesione trajnuese, tryeza e kampe me sindikata dhe organizata jo qeveritare. Gjithashtu, projekti ka arritur të ndikojë në rrjetëzimin e organizatave jo qeveritare dhe sindikatave si pjesë kyçe e një shoqërie civile të qëndrueshme në Kosovë. Në të njëjtën kohë, iniciativa e burrave të rinj, apo siç njihet për të gjithë si klubi Bënë Burr, ka fuqizuar më shumë se 20.000 të rinj e të reja, të cilët kanë mësuar për stil të shëndetshëm të jetesës, parandalim të dhunës dhe dukurive negative, si dhe krijimin e një shoqërie pa parashikime ku të gjithë ndjehen të lirë dhe jetojnë të barabartë. Deri më tani janë mbajtur më shumë se 420 punëtori, 127 kampanja dhe 146 trajnime. Pas inkuadrimit tim në klubin Bënë Burr, fillova të theja stereotipe gjinore tek unë dhe shoqëria ime. Duke pasur qëllim thyrjen e stereotipeve gjinore, PEN realizon projektin Përfshirja e burrave në aftësi për të promovuar barazinë gjinore në familje, përkatësisht aftësinë pozitive si vlerë e një familje të shëndosh, ku si burrat ashtu edhe gratë përfshihen barabartë në mirëqenien e familjes. Fillimisht PEN t'i uroj 10 vjetorin, edhe përse që ka një arsye të mirë pse mu festu ky 10 vjetor të marrë parasysh punën që ka ba PEN gjatë këtyre 10 viteve të fundit në Kosovë, në rajon, po njëkohësisht edhe në botë. Si Care International, në organizata cila bashkëpunojmë së bashku me PEN-in në realizimin e projektit Iniciativa Burrave të Rinj, kemi korë një rezultat kogja të mirë, prapë në Kosovë, po them Ballkan, po njëkohësisht edhe në botë. Gjatë tyre 10 viteve të fundit, kemi ndikuar shumë jetra të rinjve dhe të rejave, edhe po shpresoj që kemi pas mundësi që të vazhdojmë bashkëpunimin të marrë parasysh rezultatet që kemi arrit. Për ndryshe PEN-i, jo vetëm përmes projektit që ka me Care-in, po edhe përmes projekteve tjera, ka arrit me ndiku në shumë vende të Kosovës, ka arrit me ndiku jetra të rinjve dhe të rejave, edhe po shpresoj që si organizatë ka me pas një jetë gjatësi në implementimin e projekteve dhe në të ardhmen. Përfituesit të trajnimeve për barazi gjinore në projektin Veprojmë për Barazi ishin më tepër se 20 fshatra nga 6 komuna të Kosovës, ku këshillat e fshatrave për herë të parë janë mbledhur për të diskutuar rritjen e pjesëmarrjes së grave dhe vajzave në pozita vendimarrëse të këshillave të fshatrave. Këshillat e fshatrave mund të konsiderohen si nivele bazë të demokracisë, dhe pjesëmarrja e grave në këshillat të fshatrave është shumë e rëndësishme që zëri i gruas të jetë i dëgjueshëm. Prandaj unë kam propozuar një kuotë për 30% për pjesëmarrjen e grave në këshillat e fshatrave, e cila është miratuar nga Asambleja Komunale në Skënderaj. Të gjithë kemi të drejta. Simen hako të pengjara olen. Me anë të programeve Podium, Ponder, Një të drejta tua dhe Kosovo Volunteers, PEN si partner implementues ka përcjellur 34 grupe të rinj dhe të rejave në realizimin e suksesshëm të kampanjave vendisuese për përmirësimin e komuniteteve të tyre.
Fuqizimin e më shumë se 400 të rinjve përmes mendimit kritik dhe shkrim leximin medial, inkuadrimin e 70 të rinjve në punë praktike në institucionet mediale dhe punësimin në 24 të rinjve në këto institucione. Përveç kësaj, PEN ka lëbuar për ngritjen e vetdijes për rëndësinë e raportimit të shkeljes së të drejtave të të rinjve përmes platformës Një të drejtat tua. Platformë e cila administrohet nga Avokati i Popullit dhe është realizuar nga Innovations Lab. Fatosi duke tentuar të ndjek ligjëratat, nuk gjen rrugë për të shkuar në klasë. Mos e lejo që të shkelen të drejtat tuaja. Unë jam Fationale, unë zbashku me shokët e mi Erjonin, Ermalin dhe Shlerimin, kemi marrë pjesë në një pontori të podiumit, ku aty përveç që kemi mësuar për vete si të lobojmë dhe ta gjejmë një zgjidhje sa më të mirë dhe sa më të lehtë, ne kemi fituar edhe një shumë prej 1.000 eurosh, ku falenderojmë UNICEF Innovations Labs Kosovë, ku përmes asaj shume ne kemi ndriçuar rrugën Niazi Gashi dhe Agim Saminalli, rrugë e cila është mjaft e frekuentuar nga shumë të rinj dhe shumë qytetarë tjerë. Jam shumë e lumtur që na keni qitë drita në fshatin ton, sepse kur po vim nga shkolla, është shumë e rëndësishme dhe ne po fiksohemi. Najherë, Krishka Dët është vullnetimi. Ndërsa në fushën e vullnetarizmit, PEN, së bashku me UNICEF dhe Ministrinë për Kulturë, Rini dhe Sport, ka krijuar platformën Kosovo Volunteers, platformë që rregullon procesin e rekrutimit të vullnetarëve përmes lidhjes së vullnetarëve me OJC dhe institucione që ofrojnë punë vullnetare. Kjo platformë mundëson njojën zyrtare të orëve vullnetare konform udhëzimit administrativ për punën vullnetare. Përveç kësaj, PEN ka punuar në trajnimin e OJC-ve dhe institucioneve publike në rekrutimin dhe menaxhimin e vullnetarëve, duke promovuar platformën në të gjitha komunat e Kosovës. As we celebrate 10 years of peer education network, we would like to appreciate PEN for the success we have achieved together. Together, we have invested in skills for life and skills for work on the young people of Kosovo. This is a successful partnership. UNICEF has been contributing to strengthen the capacity of PEN, and we have initiated a program called By Youth, for instance. This program is now adopted by so many countries. This is an example of a success UNICEF and PEN have achieved together. So this is a moment of celebration. It is also a moment of appreciation of the collaboration between UNICEF and PEN. That's what we can say today. We would like to move forward. We would like to expand our program. We would like to reach more, to support outreach program so that we can invest in more young people, especially the most marginalized young people of Kosovo. Me punë të madhe e përkushtim, me anë të projektit Foljem Folej, kontribuam në vetëdijsimin e të rinjve e të rejave se vota nuk është vetëm një e drejtë që na garantohet me ligj, por ajo shkon shumë më larg se kutia e votimit. Mbi të gjitha, avokuam në rritjen e vetëdijes së rinisë që të ngritin zërin për çështjet që kanë të bëjnë me ta, si hapi më i mirë drejt një qytetarie aktive. Një program tjetër që ka kontribuar në fuqizimin e grupeve në rrezik për jashtimi social është programi i ndryshuesve të rinj. Ky program ka rritur kapacitetet e 100 vullnetarëve dhe vullnetareve të implementojnë projektet dhe iniciativat e tyre me fëmijët e komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptas dhe të kthyerit nga migrimi. Në projekt u përfshin 12 komuna ku trajnuan 100 ndryshues të rinj dhe u realizuan 61 aktivitete duke përfshirë 1954 fëmijë të moshave 6 deri në 15 vjeç. Gara me tabela ishte një projekt tjetër prej të cilit përfituan të rijat dhe suarit dhe komunitetet jo shumic, ku 117 shkolla të Kosovës fituan 1300 tabela të zeza moderne dhe ngjyrosje të mureve të klasave.
Projekti Social Act, një projekt tjetër i PEN, synon të fuqizojë të rinjtë e grupeve të marginalizuara duke promovuar gjithëpërfshirjen sociale. Këta të rinj do të aftësohen në debatim, komunikim efektiv, mendim kritik dhe përpilimin e projekteve përmes trajnimeve efektive me metodologjitë më bashkëkohore. Më tutje, ata do të jenë monitorues aktiv në komunat e tyre ku do të takohen me përfaqësues komunal dhe të ndjekin asamble komunale. Fryti i këtyre angazhimeve do të transformohet në iniciativa lokale ku këta të rinj drejt për drejt do të ndikojnë në komunitetet lokale me projekte të vogla të cilat promovojnë gjithëpërfshirjen sociale. Në kuadër të projektit u realizuan 2 manuale për zhvillimin e shkallësive të buta dhe implementimin e projekteve, përmes së cilëve u trajnuan 60 të rinj të reja dhe u zhvilluan 8 iniciativa lokale që promovojnë gjithëpërfshirjen sociale. Shkolla Verore krijoi imazhin të mbi edukimin, ka për qëllim ngritjen e kapaciteteve të nxënësve dhe nxënësve nga shkollat e mesme të ulta, në video, fotografi e dizajn grafik për të krijuar imazh pozitiv dhe konstruktiv për arsimin dhe ambientin e tyre shkollor. 20 të rinj dhe të reja kanë qenë pjesë e kësaj shkolle verore. Dear partners and friends at PEN, on behalf of the Basic Education Program CDB at GIZ, I want to wish you a happy 10th year anniversary and all the best for many more successful years to come. Working jointly with you on youth engagement and strengthening the role of students and youth has been a great pleasure, and your engagement for the cause has really been a great inspiration to all of us. We hope that you will keep up this very positive spirit and that you will also use the opportunity of this anniversary to look back on all the great achievements that you have been able to achieve in the past. Shumë urime. PEN gjithashtu bëri edhe një vjedhisim të jashtëzakonshëm të qytetarëve të Kosovës mbi çështjen e ndotjes së ajrit. Ndikimi i projektit Making Sense në ndryshimin e politikave shtetërore dhe përpunimit të ligjeve rreth cilësisë së ajrit përfshiu komunitetin me 350 persona dhe gjithashtu edhe 30 anëtar aktiv në komunitet. Përgjatë kësaj kohe u arrit të publikohen të dhëna për gjendjen e cilësisë së ajrit në Prishtinë gjatë periudhës 2016-2017, si dhe u bë mobilizimi i institucioneve relevante për ndërhyrje rreth çështjeve të cilësisë së ajrit në Kosovë. Punëtoria Upshift Social Impact synon fuqizimin e adoleshentëve dhe grupeve të marginalizuara në Kosovë përmes inovacionit social, ndërmarrësisë dhe mendimit kreativ. Punëtoria Upshift i ndihmon adoleshentët në vendin tonë të kuptojnë më mirë problemet sociale dhe të krijojnë zgjidhje duke ofruar produkte apo shërbime. Deri më sot janë mbështetur mbi 200 projekte të rinjve dhe të rejave me grant, mentorim, pajisje dhe hapësirë punuese. Gjithashtu, punëtoria Startup, si pjesë e shtyllës të rinj për të rinjt, ndihmon në zhvillimin e projekteve që kanë potencial për të hapur bizneset e tyre sociale. Deri më tani, janë mbështetur 11 projekte fituese, 7 prej të cilave janë shndruar në bizneset të suksesshme sociale. Përmes programit Upshift ne kemi arritur që të ndihmojmë në filtrimin dhe pastrimin e ajrit përmes produktit DPEMA dhe sot kemi biznesin tonë. Edhe shumë projekte të tjera u realizuan përgjatë këtyre 10 viteve, të cilat ndikuan në përmirësimin e gjendjes së të rinjve dhe të rejave si peer care, të rinjt kundër pabarazive, komunikimi për zhvillim, parandalimi i përdorimit të drogave e shumë projekte të tjera. Jam krenar që sot pas 10 viteve pune e përkushtimi kemi arritur t'ju japum jetë shumë ideve. Matësi më i mirë i sukseseve tona janë shumë të rinj e të reja që nëpërmjet mbështetjes tonë sot janë bërë agent të ndryshimeve të shoqërisë në shumë fusha. Kështu që asnjëherë mos dyshoni se një grup i vogël njerëzish të përkushtuar dhe me një vizion të qartë mund ta ndryshojnë botën. Por, përgjatë 10 viteve punë, nuk do të mundeshim të realizonim qëllimet tona pa mbështetjen e partnerëve tonë.